Ne në fakt do të ndalemi tek një ngjarje e rëndë e cila ka qenë ditës së sotme, bëhet fjalë për një ngjarje që ka shkuar, ka ndodhur në Roskovec, në Fier, dy të afërm, kurtajt, në këtë rast kanë mbetur të vrarë, ndërsa është vetë dorëzuar dhe autori i identifikuar si Altin Kuka. Unë do doja që të merja një panoram pak më të gjerë edhe të kësaj ngjarje, sepse është një ngjarje e momentit fundit që ka tërhequr vëmendje. Laureta Roshi, gazetare në zonën e Fierit, është gjithashtu me ne në lidhje për na treguar diçka më shumë. Laureta, çfarë ka ndodhur konkretisht? Pse flasim ne sot pikërisht ngjarjen? Pse janë përfshirë tre persona? Ju po flisni në studio për vetvrasje dhe kjo është një ngjarje e rëndë, është një vrasje me armë zjarri. Ajo që bashkon të dyja temat apo të dyja gjendjet emocionale që krijojnë këto lloj lajmi është kanë të bëjnë me humbjen e jetës së dy personave në mënyrë tragjike. Unë jam në spitalin e Fierit momentalisht, afër morgut aty ku po bëhet ekspertiza ligjore, dy të vrarë për sot në orën 14:00 në kurian të Roskovecit, pra në zonën e Fierit, në qarkun e Fierit. Pa. Ajo që lë shumë për të dëshiruar është komunikimi që bëjmë ne me qytetarët, qoftë si media, qoftë si persona që kujdesemi për shëndetin. Kur ka ndodhur kjo ngjarje, Laureta? Ditën e ngjarjes së rënda. Po, kur ka ndodhur kjo ngjarje? Ne siç ne raportojmë për këtë dhe nuk raportojmë përmes profesionistëve, sot për herë të parë kryekomisari i shefi i rendit në Fier doli dhe dha një sinkron të shkurtër, gjë që nuk para ka ndodhur, ndërsa prokurori i gatshëm ishte natyrisht i tërhequr dhe nuk komunikon me qytetarët apo me media në një forum që të ulë tensionet mendore, tensionet emocionale. Është vërtet, mirë, megjithatë, ndalemi pak tek ngjarja, Është vrarë xhaxhai dhe nipi. Bëhet fjalë për, të lutem, konfirmo emrat, Gramoz Kurtaj. Lavdosh dhe Gramoz Kurtaj. Lavdosh. Dhe autori është Altin Kuka. Aha. Tani që një 49 vjeçar, marri automatikun. Po. Edhe të marrë jetën e dy personave, dy bashkëtarëve të vet, që jetonin në lagjen tjetër të... Njëheshin ata më parë? Një shkak shumë... Urdhroni? Njëhe më parë, njëheshin më parë? Shkak vetëm... Po. Po natyrisht e banojnë në një fshat, në kur janë të Fierit, dhe banojnë në dy lagje të ndryshme të këti fshati. Janë bashkë fshatarë. Cila ka qenë arsyeja? Njëhen shumë mirë. Po. Unë nuk mund të flasë për arsyeje, se këtë isha duke i rënë pak si nga Kina, si thuhet. Nuk mund të flas për arsyet vrasjes, por them se motivet që ka bërë zyrtare policia quhen motive të dobta. Madje policia nuk e ka dhënë as atë versionin e zënkës së fëmijëve. Kjo e zënkës së fëmijëve ka dalë në media dhe është qarkulluar si një lloj mesazhi rehabilitues për shkakun apo për elemente të tjerë. Për momentin nuk ka deklaratë policisë që të tregojë shkakun e këtij konflikti që ka përfunduar në përdorimin e armëve të zjarrit. Ndërkohë që policia, mbasi është dorëzuar autori i vrasjes Altin Kukaj, ka shoqëruar në komisariat dy shtetas të rritur që udhtonin nga Roskoveci në drejtim të Beratit. Çka do të thotë që këta dy persona kanë patur djeni për krimin, ose kanë qenë mbështetës, apo kanë janë parë me autorin përpara se të ndodhte krimi. Janë të tjerë elemente hetimit, të cilët do dalin në ditët e vazhdimshme. Pra mendohet që mund të ketë qenë në një bashkëpunim, një vepër në bashkëpunim. Policia ndërkohë ka ndërhyrë për të patur një klim sigurie dhe të qetë, sepse bëhet fjalë për dy fise shumë të mëdha, Kukaj dhe Kurtaj, dhe në një fshat kodrinor siç është Kurjani i Fierit. Pra keni parasysh që emocionet pas një tragjedie të tillë që çojnë në elemente vetë gjyqësisë apo në elemente të tjerë të mesazheve dhe deklaratave kur jemi të pakujdesshëm në shkakun e krimit apo në komentet që bëjmë rreth autorëve duke nxjerr fotot nga Facebook-ët dhe edhe kjo është pjesa që unë dua të bëj një krahasim mbase nuk është momenti, por midis mënyrës se si raportojnë kolegët tanë në Prishtinë dhe mënyrës se si ne raportojmë. Qartë, qartë. Laureta, megjithatë, për të ndalë pak, e kuptoj, po për të ndalë pak tek ngjarja, sepse kjo është një ngjarje që na ka tërhequr vëmendje. Pra për te gafave edhe ndoshta është edhe nxitimi i kapjes së lajmit të parë. Dy persona të cilët kanë mbetur të vrarë, janë plagosur, në media ka qarkulluar dhe lajmi se kanë qenë dhe fëmijët aty prezent dhe kanë bërë thirrje që ky debat të mos ndodhte. A ka qëndruar kjo nga burimet e tuat informacionet? Nuk ka dëshmitar dhe kolegët që janë tani në fshatin Kurjan nuk kanë arritur as të identifikojnë moshën e djalit të autorit Altin Kuka. Pra,
mbetet një lloj legjende e vogël urbane që janë zënë fëmijët dia dhe sot të rriturit po marrin automatikën, nuk shkon kjo. E qartë. Në aspektin e larjes së llogarive, sapeve, çekmbetjeve, komenteve të këqija, domethënë mbetet gjithmonë diçka për të parë nga ekspertët. Prandaj edhe po them që nuk ka akoma element, ka një fjali që kanë vdekur kur kanë ardhur këtu në urgjencën e spitalit, por nga komenti tjetër zyrtarisht që kanë ardhur trupat pa jetë. Dhe ndërkohë që ekspertiza po vazhdon në morgun e. Pra kanë mbivendosje edhe lajmesh në një farë forme nga përditësimi nga momenti në moment në lidhje me këtë ngjarje. Nuk kanë mbivendosje lajmesh. Lajmi i deklaratës së policisë është lajmi që ne përdorim gjithë në të gjitha kanalet televizive, ka qenë një prerë dhe i saktë nuk ka përcaktuar motive. Domethënë për këtë ka përcaktuar që autori është vetë dorëzuar, është janë dhënë imazhet e autorit me pranga në mjedisat e policisë. A dihet me çfarë merre Lauret? Dihet që është e dukshme. Qartë, dihet me çfarë merreshin, me çfarë merre autori në këtë rast? Pra, jeta e tij, a ka pasur ai precedent tjetër penal? Për momentin nuk ka asnjë koment zyrtar, nuk ka kërkime përveçse në mediat sociale, njerëzit heshtin në të tilla situata, edhe një lu thash fakti që nuk jepen të dhëna për situatën me fëmijë, tregohet që është një situatë e hedhur për të qetësuar deri diku konfliktet mes familjeve. Duket që viktimat kanë qenë në lokalin e tyre, edhe nga planet që kemi, edhe personi që ka zbritur me një automatik lë shumë për të dëshiruar një konflikt më i hershëm, domethënë në sqarim, për të dëshiruar në kuptimin e sqarimit të vërtetës. Pasi ju thashë edhe njëherë që policia 2 orë pas pikërimit të dyfisht, pas dy viktimave që humbën jetën, ka shoqëruar në territorin e policisë së Thjerit 2 persona.